Shkaua mërmendja se do të ndodhte nëse gazetarët do të detyroheshin të zbulonin burimet nëpër gjykata, polici dhe qeveri. Janë një ndime vogël, mbase nuk ju ka rënë të dëgjoni fare për këto lajme. Skandali madh politik Watergate, i cili qojtë dorëheqja e Richard Nixon si president i Shteteve të Bashkuara në vitin 1972. Panama Papers, një bashkëpunim ndërkombëtar më shumë se 300 gazetarëve nga 10 shtete, të cilat zbuluan qindra raste të keqpërdorimeve financiare në parajsa tatimore në vitin 2016. Ose tash si vjet në Shqipëri, ku përhap lajmi për ekzistencën e një databaze që përmban informata personale të miliona votuesve dhe që mirëmbahet nga Partia Socialiste e Edi Ramës. Pas këtij zbulimi, policia hetoi portalin Shqiptar Lapsi dhe morën pyetje gazetarët për burimet e tyre. Ka edhe mira rrëfime tjera, cilat i shohim për ditë ku njerëzit nuk mund të dalin haptas me emrat, zërat dhe fytyrat e tyre para kamerave për shkak të stigmës shoqërore, kërcënimeve, frikës nga marja dhe rrezikut nga dhuna. Tema rreth mbrojtjes së burimeve u hap në Kosovë si vjet, ku në prill, portali online i lajmeve ditore insideri.org publikoi informata lidhur me Ministrinë e Shëndetësisë dhe procesin e sigurimit të vaksinave kundër COVID-19 për Kosovën. Insideri pretendoi se, në bazë të dokumenteve të brendshme që kishin siguruar, Ministria kishte refuzuar të nënshkruaj një marrëveshje me Pfizer-BioNTech. Me një ton të pa precedent, Ministri i Shëndetësisë, Arben Vitia, me nxitim mohoi këtë informat në një konferencë për shtyp, duke e quajtur lajmin të pavërtet dhe të dëmshëm, dhe duke këmbgulur në konfidencialitetin e procesit. Lejoni ta përsëris, ju lutem edhe një herë. Lajmi i publikuar në gazetën Insideri është i pavërtet, i dëmshëm dhe dashakeq. Ai po ashtu ftoi prokurorin të marrë masa ndaj kujdo që dëmton një proces kaq të ndjeshëm e jetik. Drejtori i Insiderit, Pare Molluri, u morë në pyetje nga policia, bazuar në udhëzimet nga gjykata themelore në Prishtinë. Udhëzime këto që pretendonin se informacioni i cilësuar si konfidencial ndikojnë në çështjet e interesit publik në shëndetin e qytetarëve. Olluri pretendoi se u morë në pyetje në zyren e tij rreth burimeve të tij, diçka që gazetarët dhe asociacionet e gazetarëve me njëherë dënuan me bazën që një gazetar nuk mund t'i tregoj burimet përveç në rastet kur ka një urdhën nga gjykata që justifikon një kërkesë të tillë. Reagimi institucioneve publike nxiti debat publik rreth rëndësisë së ushtrimit të së drejtës së mbrojtjes së burimeve nga gazetarët. Por befasisht, një anketë online e bërë me qytetarët nga televizioni KTV nxori se shumica e pjesëmarrësve, pra 86.6%, mendojnë se shteti ka të drejtë të hetojë gazetarët për shkrimet e tyre. Një rezultat i tillë është shqetësues kur merret parasysh se mbrojtja e burimeve është pjesë thelbësore e një mediasi të besueshëm mediatik dhe një gjë themelore për çdo demokraci. Për më shumë, e drejta për mbrojtjen e burimeve ka histori të gjatë. Ndonëse vende të ndryshme kanë qasje të ndryshme ndaj kësaj pune, ekziston një konsensus ndërkombëtar për nevojën e ruajtjes së kësaj të drejte në mënyrë që të mbrohet shtypi i lirë dhe liria e shprehjes. Konventa Evropiane për të drejtat dhe lirit e njeriut, emiratuar në Rom në vitin 1950, është dokument vendimtar për mbrojtjen e lirive të medias. Neni 10 i kësaj konvente evropiane thot që çdo kush ka të drejtën e lirisë së shprehjes. Kjo e drejtë përfshin lirinë e mendimit dhe lirinë për të marrë ose për të dhënë informacione dhe ide, pa ndërhyrje në autoriteteve publike dhe pa marrë parasysh kufit. Dhe përveç kësaj, ekziston një varg rastësh ligjore nga Gjykata Evropiane të Drejtave të Njeriut, rasti që janë të zbatueshme si precedent edhe në Kosovë. Në fakt, zhvillimi së drejtës për mbrojtjen e burimeve në dekadat e fundit në vendet evropiane ka marrë hovë fal rasteve të ndryshme që janë sjell në këtë gjykatë. Një rast historik që lidhet me mbrojtjen e burimeve është Goodwin kundër Mbretërisë së Bashkuar. Në vitin 1989, një gazetar i quajtur Bill Goodwin, që punonte për një medium me emrin The Engineer, kishte pranuar informata konfidenciale për situatën e rënd financiare të një kompanie softuerësh kompjuterik që quhej Tetra. Informata kishte ardhur përmes një telefonate dhe thirrësi kishte kërkuar të mbetet anonim. Informata dukej se kishte burimin prej një kopjeje të një dokumenti të humbur, gjithsesi një plan konfidencial për kompaninë. Kompania ishte përpjekur ta ndalonte publikimin e informatës, gjë që ja kishte dalë ta bënte përmes gjykatës,
por ajo kishte shkuar më tej duke kërkuar të di burimin e informatës në mënyrë që të marrë masa ndaj punonjësve të saj. Një gjykatës kishte urdhëruar Goodwin të zbuloj burimet e ti, dhe pasi kishte shteruar smundësi të shumta gjyqësore me vite të tëra, këmbgulja Goodwin për të mos zbuluar burimin kishte mbërritur te gjykata evropiane, e cila gjykoi qartazi në favor të ti në vitin 1996 duke theksuar: mbrojtja e burimeve të gazetarisë është një nga kushtet themelore për liri të shtypit. Pa një mbrojtje të tillë, burimet mund të zbrapsen dhe të mos ndihmojnë shtypin për informimin e publikut mbi çështjet e interesit publik. Si rezultat, roli jetik i mbikëqyrësit publik që ka media mund të minohet, si dhe mund të ndikohet negativisht mundësia e shtypit për të dhënë informata të sakta dhe të besueshme. Si manifestohet kjo e drejtë për mos zbulim në praktikë? Mbrojtja e burimeve të gazetarisë është e drejta e gazetarit apo gazetarës për të mos treguar identitetin e cili do person që i ofron informata. Përveç ligjeve ndërkombëtare për mbrojtjen e burimeve, jurisprudenca dhe rekomandimet evropiane me kalimin e kohës kanë vendosur shtrirjen e mbrojtjes së burimeve. Ajo shkon për te zbulimit të një emri dhe përfshin çdo gjë që mund të çojë te identifikimi i burimit, duke përfshirë emri dhe të dhënat personale si dhe zëri dhe pamja e burimit, rrethanat faktuale të marrjes së informatës nga një burim nga ana e gazetarit, përmbajtja e pavotuar për informatën që është dhënë nga burimi për gazetarin dhe të dhënat personale të gazetarëve dhe punëdhënësve të tyre që lidhen me punën e tyre profesionale. Për këtë arsye, bastisjet dhe konfiskimi i materialeve të fshehura nga mediat ose gazetarët konsiderohen nga gjykata evropiane dhe ligji kosovar si shkelje e së drejtës për mbrojtjen e burimeve, siç është edhe marrja në pyetje e një gazetari për burimin e tij ose përcjellja e tij për të marrë vesh burimet në këtë mënyrë. Pra, a mundet një gazetar të refuzojë zbulimin e burimeve në secilën situatë? Është vetëm një kusht, por një kusht shumë i rëndësishëm, me anë të së cilit gjykatësi mund të vendosë nëse duhet të zbulohet identiteti i burimit dhe ai është interesi publik. Konventa Evropiane për të drejtat dhe liritë themelore të njeriut vendos disa kufizime dhe arsye përse e drejta për liritë të shprehjes dhe vjedhimisht mbrojtja e burimeve mund të kufizohet, dhe njëra ndër më të shpeshtat është siguria kombëtare. Në Kosovë, në vitin 2013, është miratuar një ligj për mbrojtjen e burimeve, i cili thekson se gjykata mund ta urdhërojë gazetarin të zbulojë burimet vetëm në rast se zbulimi i identitetit të burimit të informacionit është i nevojshëm për të parandaluar një kërcënim serioz të integritetit fizik me pasojë vdekjen të një ose më shumë personave. Sidoqoftë, ndonjëherë gazetarët kanë refuzuar të zbulojnë burimet e tyre edhe përkundër urdhrit të gjykatës, duke rrezikuar gjobitjen dhe madje dërgimin në mbajtje. Gjykata Evropiane ka theksuar se urdhri për zbulimin e burimeve ose bastisje drastike dhe konfiskime të materialeve të gazetarëve mund të prodhojnë efekt dekurajues te qytetarët që në të ardhmen mund të dëshirojnë të zbulojnë informata që janë jetike për interesin publik. Është mu për shkak të këtij efekti dekurajues që çdo mundësi tjetër duhet të shterohet para se të japet urdhri që një gazetar të zbulojë burimet e veta. Kjo nuk ndodhi me lapsin në Shqipëri, kur një gjykatë urdhëroi konfiskimin e të gjitha mjeteve të gazetarëve, përfshirë telefonat mobil, serverët, kompjuterët, USB-t dhe mjetet e tjera të ruajtjes së informatave që kanë qenë në pronësi të kompanisë. Veprimi i gjykatës ishte reagim ndaj raportimit nga lapsi për ekzistencën e një databaze të fshehur të Partisë Socialiste që përmban informata personale të votuesve, përfshirë dhe prapavijat familjare. Dy gazetarët që patën zbuluar skandalin kishin refuzuar të tregonin burimet. Këto raste, qofshin Kosovë, Shqipëri ose kudo tjetër në Evropë, janë veçanërisht shqetësuese, meqenëse se liritë e medias në përgjithësi janë në përkeqësim e sipër. Organizata ndërkombëtare Reporters Without Borders kanë ngritur shqetësime për faktin që në Perëndim dhe Lindje të kontinentit janë miratuar ligje që kufizojnë të drejtën e shtypit për të informuar publikun dhe që lehtësojnë arrestimin dhe mbajtjen e gazetarëve. Në indeksin e lirisë së shtypit në botë në vitin 2021, Kosova ka rënë 8 vende më poshtë në krahasim me vitin 2020.
por si do qoftë është në një pozitë më të mirë se sa vendet e tjera në rajon si Shqipëria, për shembull. Organizata kritikoi qeverinë e Shqipërisë, e cila radhitet 83-ta, se është munduar ta miratojë një pakë ligjore kundër shpifjes në vitin 2020, që mund të ketë rezultuar në cenzurë të mëtutjeshme. Serbia, e cila gjendet në vendin e 90, është përshkruar si vend ku gazetarët nënshtrohen sulmeve thuajse ditore që gjithnjë më shumë vijnë nga elita qeverisëse dhe mediat proqeveritare. Reporters Without Borders theksoi që situata është përkeqësuar edhe në vendet perëndimore, cilat po ashtu kanë rënë për nga radhitja, duke përfshirë këtu Gjermaninë, Luksemburgun dhe Slovenin. Në një klim të tillë, çdo përpjekje për cenzurimin, kontrollimin dhe friksimin e medjave, sa të e vogël ose e madhe, është arsye për shqetësim, kur të drejtat e gazetarëve shkelen, liritë e shqetarëve rrezikohen.